Zgjedhjet e pjesëme vendore të 6 marsit në Rtsh 24. Në 6 bashki, qytetarët do të vendosin për drejtuesin e tyre të ardhshëm vendor. Rrjeti i radio-televizionit shqiptar, si gjithnjë, përcjell hap pas hapi, që nga çelja e qendrave të votimit e deri në mbylljen e tyre dhe në numërimin e votës së fundit dhe në shpalljen e rezultatit. Zgjedhjet e pjesëme vendore të 6 marsit, nga ora 7 e mëngjesit në Rtsh 24.